për ditën e sotme angazhimin e tyre dhe po e nis me lirikën. Si nisi dita dhe si shkoi prezantimi i studios dhe si do të shkoj pjesa tjetër gjatë ditës? Iridan, kënaqësi për mua edhe absolutisht fat i mirë, ka qenë që kom pas Shkodrani Kra, me cilin moderoj tash e sa kohë, kështu që muhabeti na ka shku qaq mirë, sa që nuk e netëm lodhen që kem 3 ore diçka në transmitim. Dita ka shku shumë mirë edhe në kuptimin e asaj që ka kemi raportu, ka qenë kënaqësi me raportu në kuptim të lajmeve të mira që kanë ardhur, që kemi kuptuar që zgjedhjet po shkojnë pak a shumë mirë në krejt Kosovën, sigurisht në parregullsi të vogla. Përndryshe para se më ardh në studio, kam votuar, kam kryer obligimin tim qytetar, kështu që tash veç po pres me shku me pi kafe me Shkodranin. Dhe me Shkodranin po du me pyet, ju jeni çifti edicionit special i prezantuesve kështu. Dhe si është një ditë punoni kështu në orar të rregullt, po them unë, gjatë ditës sikurse sot? A nuk e dëgjova ti çka i thash Adriatiku ta? Çfarë ishte ajo? S'pa përsëriti për punën e natës. Është interesant. Fakt unë kam menduar njerëz që do dalë në mëngjes me Gonxhen nga ora 7 apo 6:30. Për toje, prandaj e ke ndru? Po shumë herë ato bori dhe më qenë 6:30 një njeri cili në 3:30 zakonisht bjen me fjet. Është domethënë komplet ndryshe orari dhe stili jon tash i jetës. Unë kam ndoshta më shumë se 10 vjet që punoj vetëm natën. Një herë në orën e fundit mandej në editorin special, por edhe më përpara kur kam punuar në redaktur, kam punuar kryesisht pas dite. Dhe thashë në formë jam një njeri i natës, një gazetar i natës. Sot më duk interesant. U zgjova pak më herët edhe dola me pi një kafe para se të votoja. S'kam votuar ende, por votoi gruaja ime edhe shoqërova atë dhe pim nga një kafe. Sa interesante, po njerëz të herët në 8 orë, se prapo zgjova herët. Më do këshin krejt normal, domethënë. Në aspektin e punës, ke nostalgji kështu kur punon ditën? Mandej kur erdha këtu është shumë interesant se prap ka dinamikë shumë madhe. Unë mendoj që dinamika është vetëm pas dite kur ne zakonisht vina në 4, 3 ose pak për te 4-ve. Edhe mëngjesi fantastik. Domethënë, është pak më ndryshe sepse ne do të jemi të kujdesshëm na gjithmonë kur e nisim emision, me nisim natën, me përshëndetjet e natës, me mirëmbrëma, me tek dita paramendoti nëse huq gazetari kryesor thot mirëmbrëma në gjys ditës. Gjithmonë e kena pasur në ndërdija mos e bën këtë gaf. Po kësaj radhës kena shpëtuar lirika, domethënë e kena nis mirë. E kena nis mirë, kena thonë mirë dita. Kena ditë më thonë mirë dita. Po. Do të jetë angazhimi tash atje tjetër. Tash Iridan, po pushojmë pak në Shkodrani, mandej kemi me vazhdu në regji, në pjesën ku veç janë kolegët tanë që janë prej mëngjesit, kemi me ndryshu ata në kuptimin që ata do të pushojmë pak, do të him ne në regji, ku do të përcjellim sigurisht edhe këtë lidhjen me pjesën tjetër të moderatorëve në studio, edhe me gazetarët që janë në terren, do të jemi edhe në bashkëpunim me deskun informativ, të cilët janë alë dhe po përgatisin kronika, po paraprakisht na po vazhdojmë që me i liru mikrofonat edhe do të shkojmë direkt në regji tash. Nuk ka pushim. Në gjit lart për të parë pjesën tjetër të stafit që punon prapa kamerave, por që puna e tyre është e jashtëzakonshme. Faleminderit shumë, shihemi pas pak.